Luizi u shpresa e vetë gjë që mund ta nxjerr atë kompletja Chloe. Është nëse Brenda në shtëpi mund të fillojë të dashurë Kiarës. Ai shtuosen në diçka e tillë, do. Ai do të lartë po drejt shtëpisë. Son pasaj. Sa Luizi duke folur me Valbona dhe Bjordi në bar. Bëni subscribe channel shqiptes që të informohuni me fakte interesante shqip dhe lajme nga showbiz dhe shqiptar. Kërë reagim Luizi vjen në një kohë kur ai ka shprehur hapur të gjitha ndjenjat e tij te Kiarës. Por, edhe kje e fundit ka thënë se e ka shumë gjan atë në ndryshin nga ditët e para në shtepe, është afruar shumë me Luizin. Luiz Eli, duke që është këtyr në mështë të gjithë në Big Brother via e Bi Albania, për Olta Gizhare që të mështë është të qarë dhe vetë shprej hapër, që duke të asë një sekund më tej për brenda shtepis. Nga jash më këthej me pa asë një dyshim më të vogur se Luizi është mbreti i Big Brother via e Bi Albania, edhe pse ende nuk e me arritë në gjysmën e këtij edicioni, Luizi është personazhi më karizmatik i Big Brother VIP Albania.